6-ta unë jam Arbana Cura, nxënëse e klasës së 9 në shkollën fillore Bushku Strugar në Ulqin. Këtë vit me rastin e 110 vjetorit të pavarësisë, jam pjesëmarrëse në konkursin e poezis shqipe në Olimpiadën e 22-të kombëtare Ulla Shkronjave. Gjuha shqipe është amaneti i të parëve tonë dhe lidhja me Adheun. Mesazhi im për të gjithë fëmijët jashtë Adheut është që ta mësojnë dhe ta flasin gjuhën shqipe. Për konkurim, kam zgjedhur poezin Gjuha Shqipe nga Gjergj Fishta. Pra, markua një bir shqiptari, që këtë gjuhë të përëndis, trashigim që në laj pari, trashigim si arë në i fmis. Ava ti, u faft pagoja, që e përbus këtë gjuhin ore, në gjuhë të huaj kërsa shlevoja. Flet dhe të vetën lëmë bëzdoja. Në gjuhën shqipe, në anat tona, shqipi djepit ma kanë thanun, se ashtë një zot që do t'a dona, nga që jetën nga kalan. Edhe shqip nga ka hanë së zoti, për shqiptar shqipnin e fali, se sa t'endën spina e morfi, do t'a gëzojnë t'a djallë pas djallë. Pra, shqiptar, shdo fis që t'jeni, gjek, etosk, malci e qyteta, gjuhën t'uaj, kur mos t'alini, mos t'alini sa t'jet jeta. Por, për të gjithmon punoni, pse, sa t'bani gjuhën t'uaj, fisi juaj, vendi e zakoni, kanë më mbajt larkë kambës t'uaj. Në përgjur shqipe, mbota barë, ka me i njofti ju se që fis ju jini, ka me i njofti ju për shqiptar, dhima në za, si kur se jini. Pra ndaj pra, ne do një fisin tuej, Mali Bregu edhe Malësia, për një goje sot brohorisin, me gjumë vetën, nofshin një.